Apokalipsë është fjala që përshkruan më qartë për mbytjet që goditën juglindjen e Spanjës pas ditën e të martës. Autoritetet spanjolle konfirmuan mëngjesin e kësaj të mërkure 51 viktima në rajonin e Valencias, i goditur i më rënd nga kjo val për mbytesh të pa precedenta nga shiu dhe breshër i dendur, që shkaktuan rëshqitje e masive toke dhe nxorën nga shtrati Lumenjt, që morën përpara qindra automjete dhe përmbytën zonat të tëra të banuara. Në qytetin e Chivës, brenda pak orëve ra një sasi e jashtëzakonshme reshesh, aqsa ç'bie gjatë gjithë vitit. Chiva, Bunjoli dhe Utieli janë qytetat e goditura më rënd nga kjo katastrofë ku janë shënuar viktimat dhe ku numri i tyre pritet të rritet teksa vijojnë operacionet për gjetjen e trupave të të zhdukurve të shumtë e për të ardhur në ndihmë banorëve të bllokuar. Qeveria spanjolle shpalli gjendjen e emergjencës. Në operacionet e shpëtimit janë angazhuar mbi 1000 trupa. Dhjetra mijëra banorëve të këtyre zonave po u vjet në ndihmë kryesisht nga ajri, pasi automjetet e marra me vete nga ujrat e furishëm kanë bllokuar autostradat dhe hequr rrugët e Valencias. Ekspertët thonë se ky është një tjetër shembull i pasojave katastrofike të ngrohjes globale që po i shton të tilla fenomene.